Ligi. Po ndonjë interes nga deputet, nga përfaqësuesi ta në parlament, ka patur për shqetësimin tuaj, pra flas për te të qenurit një forcë politike. Nuk duam ta atashëm absolutisht me asnjë forcë politike, po. Ndonjëri prej tyre i cili mund t'ju ketë shkruar vetë personalisht, sepse mund t'ju ketë parë në panele diskutimi, që mund t'jetë interesuar pra të flas konkretisht, ndoshta ndonjë deputet që mund t'jetë me profesionin mjek, pra që ka patur profesionin e mjekut. Pyetja ishte, domethënë, shumë interesante sepse neve kemi pasur në fakt kontakte me disa deputetë dhe edhe në komisionin e parlamentar, të cilët u lejuan studentët herën e dytë që të hynin, një nga deputetët të cilët na mirëkuptoi dhe ishte ju e tha që nuk ka të bëj përkatësia politike, por ishte i majorancës, ka thënë tekstualisht këto fjalë. Ai ka thënë që ky ligj shkel hapësirat e drejtat e njerëzit, ky ligj ju prek juve në mënyrë të drejtpërdrejtë dhe nuk duhet të votohet dhe un jam kundër këtij ligji, por jam i detyruar ta votoj atë në parlament për shkak të katësis politike që i përkas. Kështu që kjo është ajo që neve e mbani mend se cili ka qenë? Dhe dua të them se në çfarë realiteti ne jetojmë. Po, ka qenë deputeti Eduard Ndrecaj, mos gaboj emër mbi emër, deputeti majorancës. Qartë. E ka thënë publikisht gjatë komisionit. Postuar në rrjetet sociale. Po, publikisht. Deklaratë e cilën e keni dhe postuar.